Me që të programit Familja 7 jemi rikthyer sërish në studio këtë herë për të folur për studimet biblike CBS, Community Bible Studies, cilat tashmë mund t'i gjeni edhe në Shqipëri, për të gjithë ju pastorë dhe drejtues jeni të interesuar për të pasur materialet e studimit CBS, mund të kontaktoni në faqen tonë në Facebook, në TV7 apo Radio 7 Albania, kështu që mund të gjeni patjetër informacione dhe materiale që ne do t'i vëmë në dispozicion të këtij studimi për kishën tuaj. Ndërkohë që sot në studio kam të ftuar dy persona të cilat janë mikeshat tona që na kanë bërë trajnimin për CBS, do të flasim sot për studimi biblik për fëmijët. E dim se sa të rëndësishëm janë fëmijët. Me mua sot në studio janë Ira Bogeski edhe Margre Hajs. A I shqiptova si që duhet emrat tuaj? Po. Atëherë mirë se ardhët dhe është kënaqësi t'ju kemi sot këtu. Faleminderit shumë. So, talking about the kids, the children is I really Le të flasim pak për fëmijët, të punuarit me fëmijët. Unë gjithmonë e kam vlerësuar shërbesën e fëmijëve sepse edhe unë vetë jam rritur në kish, në shërbesën e fëmijëve dhe e kuptoj se sa e rëndësishme është kjo shërbesë. This ministry. But when we say a Bible study for kids, normally Dhe tani për të kthyer tek tema. Kur themi studim biblik, mendja menjëherë na shkon tek një grup besimtarësh që mblidhen së bashku, diskutojnë mbi vargjet biblike apo mbi tema të ndryshme. Po kur vjen puna tek fëmijët, ne themi studim biblik për fëmijët, sepse jemi mësuar zakonisht me tregimin e historive në takimin e fëmijëve. Por si funksionon një studim biblik për fëmijët? How does it work, a Bible study for kids, for children? Metoda e studimit biblik për komunitetin është ndërtuar në një mënyrë aq unike që të ndihmojë të rriturit dhe fëmijët që të studiojnë për veten e tyre, të zbulojnë më së pari se çfarë thot Bibla. A mundem të tregoj një skemë që ilustron mënyrën se si funksionon? Patjetër. Skemën e kam të shkruar edhe në gjuhën shqipe. Pra, siç e shohim, hapi i parë në këtë metodë studimi është që ne vetë bëjmë diçka, I përgjigjemi pyetjeve. Pra ti po zbulon se çfarë thot Bibla. Në libër janë pyetjet dhe ti zbulon, hey, ja ku që nga zgjidhja e gjeta. Dhe pyetjet të ndihmojnë për këtë. Pastaj hapi tjetër është që mlidhemi së bashku, mund të jetë takimi I fëmijëve apo shkolla e së dielës dhe flasim për zbulimet që jemi duke bërë. Pra, ti ke gjetur gjëra të reja dhe I ke kuptuar. Mbase ke patur një pyetje që ti nuk e ke kuptuar teksa po përgatitesh e vetëm në shtëpi. Pra, duke u mbledhur së bashku. Nëse përgjigjja jote është më e saktë se imja apo ndryshe nga imja, në këtë mënyrë edhe unë kuptoj pyetjen shumë më mirë. Hapi radhës është kur të gjithë studentët apo fëmijët që marrin pjesë në studimin biblik dëgjojnë nga folësi një mësim që është një gjë mjaft praktike. Bibla nuk duhet të jetë vetëm teori, ka nevojë të jetë praktike gjithashtu. Në këtë mënyrë, ti e beson në zemrën tënde atë që dëgjove nga folësi dhe tek pjesa e katërt, ne kemi një komentar që e lexojnë të gjithë, por për fëmijët nuk kemi një komentar, por kemi një varg që duhet ta mësojmë përmendësh. Ne duam që fëmijët të mbajnë mend fjalën e Zotit dhe ne kemi qindra mënyra se si mund t'i bëjmë këta fëmijë që ta mësojnë vargun përmendësh në mënyrë argëtuese. Për shembull, një herë bëjmë me lojën patatja e nxehtë, kur kemi një top që e pasojmë tek fëmijët, dhe ata duhet të thonë vargun përmendësh. Dhe qëllimi I të gjithë këtij studimi biblik është të kemi jetë të ndryshuara. Ne duam që njerëzit të ndryshojnë sepse kështu na mëson Bibla. Interesting about the way it works. Interesante mënyra se si funksionon. Duke kuptuar, ashtu siç e thash edhe më parë, që fëmijët kanë qejf të dëgjojnë histori, për shembull, atyre ju pëlqen të dëgjojnë historinë e Danielit apo Davidi dhe Goliathi dhe histori të tjera të mrekullueshme që janë në Bibël. A përfshin studimi biblik për fëmijë nga CBS histori biblike që studiohen ose vargje nga Bibla? Sigurisht që janë nga Bibla, sepse Biblën po studiojmë, po e kanë fjalën tek cilat pasazhe apo histori përqendroheni më tepër. Where the Bible studies is focused? Well, we definitely Sigurisht, ne duam që fëmijët I mbajnë mend vargjet, sepse, ashtu siç thuhet tek psalmet, e kam ruajtur fjalën tënde në zemër, që të mos më katoj kundër teje. Dhe nëse fëmijët e mbajnë mend përmendësh Biblën, që në moshë të hershme, atëherë Perëndia premton që ata s'kan për të mëkatuar kundër tij. Dhe sigurisht ne duam që fëmijët të bëjnë një jetë të kujdesshme brenda kufive që ka vendosur Zoti, sigurisht. Dhe historitë e Biblës janë të mrekullueshme, dhe ne të gjithë që shkojmë në kish e dim që fëmijët e njohin historinë e Davidit me Goliathin, apo historinë e Jozefit dhe xhaketës së tij shumëngjyrëshe. Dhe fëmijët janë shumë të zgjuar dhe inteligjent. Mbase ne shpesh mendojmë,
O, po ata janë shumë të vegjël dhe nuk mund të mësojnë gjëra, por e vërteta është që ata mund të mësojnë madje më shumë gjëra dhe se të rriturit. Këtë e dim sepse mjafton të shohësh fëmijët që edhe kur janë duke luajtur për shembull, ata këndojnë këngët me gjithë zemër. Kështu mund të mësojnë edhe vargjet përmendesh me zemër. Dhe kjo është diçka me shumë përfitim për rritjen e tyre shpirtërore. Ne sigurisht që duam të tregojmë histori, por faktikisht studimet tona biblike kalojnë përmes vargjeve të Biblës që të kemi një kuptim të plotë të gjithë librave të Biblës. Dhe ne, duke mësuar vargje përmendesh, i mësojmë fëmijëve që nuk është e rëndësishme vetëm një histori, por e gjithë Bibla është e rëndësishme, dhe që Perëndia kërkon që ne ta bëjmë pjesë të jetës tonë çdo mësim të Biblës. Vet Jezusi tha: "Lërini fëmijët e vegjël të vinë tek unë, dhe ai do që të gjithë fëmijët të mësojnë fjalën e tij që në moshë fare të vogël." And normally when we say Kur ne themi studim biblik për komunitetin, ka kuptim që i gjithë komuniteti mund bëhet pjesë. Po kur flasim specifikisht për studim biblik për fëmijët, për çfarë moshe bëhet fjalë? Kush mund të jetë pjesë e këtyre studimeve biblike për fëmijë? studies from CBS. CBS has materials available. Studimi biblik për komunitetin ka materiale për mosha nga 0 deri në 100 vjeç. Gjithashtu kemi materiale për njerëz që janë në burg, për refugjatët. Kemi materiale në më shumë se 80 gjuhë të ndryshme. Dhe tashmë e kemi edhe në gjuhën shqipe. Dhe ne jemi shumë të lumtur për këtë. Është në të gjithë botën dhe për të gjitha moshat. All ages. So when Ira mentioned something about the children understanding the God's words, and that's Ira përmendi pak më parë të kuptuarit e Biblës nga fëmijët. Dhe kur flasim për këtë, prindrit janë ata që janë më të shqetësuar. Edhe mbase shpesh mendojnë, a mund ta kuptoj vërtet fëmia im se çfarë na mëson Bibla? A keni vënë re edhe ju këtë shqetësim nga ana e prindërve? Sepse duhet thënë që fëmijët kanë shumë qejf të vinë në takimin e fëmijëve, por shqetësimi mbase është i drejtë i prindërve kur pyesin: a mund ta kuptoj vërtet një fëmijë fjalën e Zotit? a good question to ask, like, can children really understand the God's word? It is an excellent question, absolutely, and I'm sure that many Është pyetje shumë e mirë dhe jam e sigurt që shumë prindër pyesin veten: mos ndoshta fëmia im është shumë i vogël dhe mbase nuk mund ta kuptoj mirë Biblën? Në të vërtetë unë mendoj që fëmijët tanë mund të kuptojnë shumë më tepër se sa ne mendojmë që ata po kuptojnë. Për shembull, ne tek studimet tona biblike për të rritur që bëjmë në Beograd, kemi mes nesh një vajzë 8 vjeçe që quhet Abigail dhe ajo e pëlqen shumë të studiojë fjalën e Zotit. Dhe ky është një program për të rritur, nuk është as për fëmijë. E megjithatë ajo i bën detyrat e shtëpisë, i përgjigjet pyetjeve, mëson vargun përmendesh dhe duke para të kuptoj që fëmijët mund të bëjnë të njëjta gjëra që bëjnë të rriturit, mbase edhe më tepër se të rriturit. Por doja të ndaja me ju një varg biblik që Perëndia na mëson përmes fjalës së tij, dhe është nga Psalmi 78, i cili flet për përgjegjësinë që kemi ne si prindër dhe mësues në programin e fëmijëve. Por sidomos ne si prindër na thuhet që kemi përgjegjësinë të mësojmë fëmijëve tan fjalën e Zotit. Dhe Psalmi thot: atë që ne kemi dëgjuar dhe kemi njohur, dhe që etrit tana kanë treguar, nuk do t'u afshehim bijve të tyre, por do t'i tregojmë brezit të ardhshëm lavdet e Zotit, fuqinë e tij dhe mrekullinë që ai ka bërë, dhe ka urdhëruar etërit tan që t'ua bëjnë të njohura bijve të tyre, me qëllim që brezi i ardhshëm t'i njohë së bashku me bijt që do të lindin, dhe këta nga ana e tyre t'ua tregojnë bijve të tyre. Pra, që në kohët e lashta, Zoti ka dashur që ne t'i mësojmë fjalën e tij fëmijëve. Ai njeh fëmijët tanë më mirë se sa ne si prindër mund t'i njohim ata. Dhe Zoti e di që ata janë të aftë që ta mësojnë një varg përmendesh, të meditojnë mbi të dhe ta aplikojnë në jetën e tyre. meditate on it and then to apply it in their lives. Great. So why is important for the children to be Përse është e rëndësishme që fëmijët të rriten me fjalën e Perëndisë që në moshë të hershme? Dhe cila është përgjegjësia jonë si prindër, apo si kish, për të kujdesur për fëmijët, për të kujdesur për rritjen e tyre frymore? Përse është kaq e rëndësishme kjo gjë për rritjen e tyre? spiritual growth? Why is it really important to I would really like to tell you a story about Dwight Moody. Ka disa arsye për këtë.
Me të vërtetë do të më pëlqente të tregoja një histori të Dwight Moodit. Ai ishte një ungjilltar i famshëm në Amerikë dhe një ditë pasi bëri një fushatë ungjillizuese, kur u kthye në shtëpi gruaja e tij e pyeti: "Zemër, si shkoi? A e pranoi dikush Jezusin?" Ai i tha: "Po, 2 veta e gjysmë për tyre e pranuan." Atëherë ajo tha: "2 veta e gjysmë?" Ai i tha: "Po, ishte një i rritur dhe 2 fëmijë." Ajo e pyeti: "Po si mund ta masash kështu?" Ai u përgjigj: "Të 2 fëmijët kanë përpara gjithë jetën, kurse personi të rritur i ka mbetur shumë pak për të jetuar." Pra, kur ne mbërrim të fëmijët dhe u tregojmë atyre se si të përmbushin vullnetin e Perëndisë, se si ta njohin vullnetin e tij dhe se si ta ndjekin atë, ata kanë përpara të gjithë jetën dhe plot mundësi për ta bërë këtë. Arsye tjetër është se fëmijët janë liderit e së ardhmes. Ata do të drejtojnë. Kur unë t'jem ulur në një karrocë me rrota dhe t'jem plakur, ata do të kujdesen për mua. Ata ndoshta nesër do të marrin vendime politike. Ata do të jenë mësuesit në shkollën tonë. Ne duhet jemi të aftë që t'u themi atyre tani se cili është vullneti i Perëndisë. Dhe nuk besoj se për këtë gjë ekziston ndonjë libër më i mirë se Bibla për të studiuar. Ai është manuali për të kuptuar mënyrën se si Perëndia dëshiron që të jetojmë. To study than the Bible, which is God's way of life. And so what Cila do të ishte këshilla juaj ose inkurajimi që dëshironi t'u jepni të prindërve? Ndoshta ju mund na tregoni ndonjë shembull që keni nga përvoja juaj për mënyrën se si funksionojnë gjërat me fëmijët. Pra, si është të punosh me ta? Cila është këshilla juaj për prindrit në mënyrë që ata të inkurajojnë fëmijët që të shkojnë në studimet biblike ose të arriten në fjalën e Zotit? to grow in the God's word? As Ira already read, Ashtu siç Ira lexoi nga Bibla, në asnjë vend nuk përmendet në Bibël që kisha është përgjegjëse për rritjen frymërore dhe për mësimet frymërore. Pra, kisha nuk ka përgjegjësinë e mësimit të fëmijëve për tilla gjëra, por janë etrit, prindrit, paraardhësit e tyre, gjyshërit e tyre që duhet të mësojnë fëmijëve. Pra, sa e mrekullueshme është që studimi biblik për komunitetin mund të ofrojë një libër me mësime për baballarët dhe nënat. Kështu ata mund të ulen në tryezën e kuzhinës, të hapin Biblat e tyre dhe të përgjigjen pyetjeve. Baballarët në nivelin përkatës për ta, po ashtu edhe nënat të përgjigjen pyetjeve të specifikuara për to, adoleshentët për nivelin e tyre dhe fëmijët pyetjeve të përshtatura posaçërisht për ta. Të rritemi bashkë për të njohur më mirë Zotin. Sa model i mrekullueshëm që është. Unë do ta sugjeroja shumë këtë gjë. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme është kjo: bëhu një krishter i vërtet. Fëmijët e dallojnë kur diçka është e shtirur. Ne si prindër duhet të modelojmë siç duhet dhe të jemi modele shumë të mira për fëmijët tanë. Të jetojmë një jetë me Zotin dhe të jemi model për fëmijët tanë, për të treguar atyre se si kjo mund të bëhet. Unë mendoj se kjo është më e rëndësishme se sa mësimi të gjitha njohurive. teaching them all this head knowledge. I like stories and I love that you shared. Mua më pëlqejnë historitë dhe mua më pëlqeu shumë që ti ndave disa histori këtu nga mënyra se si mund të punohet me fëmijët. A mund të tregojmë shikuesve tanë ndonjë histori të veçantë? Nuk është nevoja të përmendim apo të tregojmë emrin e fëmijës, po a keni qenë dëshmimtar të ndonjë rasti kur jeta e fëmijëve është transformuar tërësisht? Ky mund të jetë edhe një inkurajim për prindrit e tjerë që mendojnë se ndoshta është shumë herët për fëmijët e tyre që të kuptojnë dhe të rriten në fjalën e Zotit. A kemi ndonjë shembull apo ndonjë histori që dëshironi ta ndani me ne? Stories you want to share with us? Well, I was working with preteens. Unë kam qenë duke punuar me fëmijë në moshën para adoleshencës dhe për disa prej tyre ishte hera e parë që ata e hapnin Biblën. Më vonë ata diskutuan në grup për të shurtuar atë çfarë kishin parë aty. Çfarë doli nga ky studim ishte se ata mësuan renditjen e librave të Biblës në mënyrë që të mos vendoseshin në siklet kur dikush të thoshte: "Mirë, tani le të hapim Biblat tek libri i Ezekielit." Dhe kur ndodh kjo situatë, fëmijët mund të mendojnë: "Po si mund ta gjej se ku është Ezekieli në gjithë këtë libër?" Por këta fëmijë pasi studiuan librin që titullohet Libri i Mahnitshëm i Perëndisë, dhe që është një vëzhgim mbi të gjithë Biblën, arritën të mësonin përmes këngëve, arritën të mësonin numrin e saktë të librave në Bibël, renditjen e tyre. Madje, edhe vetë vajza ime një ditë kur u kthye në shtëpi i tha babait të saj: "A i di se si ndahen librat në 10-ën e vjetër?" Dhe ai u përgjigj: "E po, ka disa mënyra se si mund t'i ndajmë." Ajo i tha: "Po, është e vërtet, por nëse do mbash mend rregullin 5-12, 5-5-12, atëherë do të dish se ne kemi 5 libra që flasin për ligjin, 12 libra që flasin për historinë, 5 libra për poezinë,
5 libra për profetët e mëdhenj dhe 12 të tjerë të profetëve që kanë libra më të vegjël. Ai tha, vërtet, 5, 12, 5, 5, 12, më duhet ta mbaj mend këtë. Dhe ashtu bëri, madje bëri dhe një video mbi këtë për të mësuar edhe njerëzve të tjerë se si ndahet Testamenti i Vjetër. Ky është vetëm një shembull i vogël, por na tregon se sa të aftë janë fëmijët për të përthithur dhe për të menduar këto gjëra. Pas kësaj ata kuptojnë se Bibla nuk është aq e frikshme, se mund ta studiojnë atë, edhe nëse dikush në kish thot le të hapim librin e Gjonit, ata e dinë shumë mirë se është në Dhjetën e Re dhe se është një nga ungjit. Pra, fëmijët pas studimit kanë më shumë siguri për të hapur Biblën The Testament and it's the gospel, and so they really are more confident than to open the Bible themselves. In Sweden, Në Suedi, një nënë e dinte se ishte shumë e rëndësishme që të 3 fëmijët e saj të ndihnin shkollën e së dielës në kish. Fëmijët e saj ishin të vetmit fëmijë që ishin prezent në atë klasë, por ata shumë shpejt nisën të flasin për këtë gjë dhe tani ajo klasë ka 9 fëmijë dhe ata vazhdojnë në pyesin kur kanë pushime në ver apo gjatë krishtlindjes. Kur do të nisim sërish? Kjo gjë është akoma më e mirë se sa thjesht festimi i krishtlindjes, sepse kështu është njësoj si të kemi krishtlindjen për çdo javë. Është shumë kënaqësi. Vetë fëmijët e pëlqejnë kaq shumë, sepse programi është shumë i këndshëm. Ka strukturë të mirë. Veç kësaj ata gjejnë përkujdesi aty. Kështu ata u përgjigjen pyetjeve dhe e zbulojnë vetë Biblën. the Bible for themselves. So, as we Teksa jemi në përfundim të kësaj interviste, a ka ndonjë mesazh që dëshironi të ndani për udhëheqësit, për drejtuesit e kishës, ose për njerëzit që punojnë me shërbesën e fëmijëve? Pra, përse ka nevojë fëmijët që t'i kenë këto studime, pra studimin biblik për komunitetin, në kishën apo në familjen e tyre? or someone. I would say Unë mom do and të dad thoja, nëna dhe baballar në Shqipëri, mësues të shkollës të së dielës dhe drejtues të grupit të fëmijëve. Unë shpresoj që t'i merrni materialet e studimit biblik për komunitetin në mënyrë që të ndihmoni veten dhe fëmijët tuaj që të njohin vullnetin e Perëndisë dhe të bëjnë vullnetin e tij. Ky është diçka me të vërtetë mrekullueshme. I would like to maybe finish again with the word from the scriptures. Unë do të dëshiroja që ta mbyll sërish me një fjalë nga shkrimet, sepse kjo është diçka që Perëndia na e mëson drejt për drejt dhe ne mund t'ua mësojmë atë fëmijëve tanë. Ndaj unë inkurajoj të gjithë ata që punojnë me fëmijët, prindrit dhe gjyshrit që marrin në konsiderat që të mësojnë fëmijëve fjalën e Zotit, jo thjesht historinë, por të gjithë fjalën e Zotit, të mos tremben nga kjo gjë. Tek ligji për të rirë, kur Mojsiu po i thoshte lamtumir kombit të Izraelit, përpara se ata të hynin në tokën e premtuar, ai ndau fjalët e tij të fundit me të gjithë. Zakonisht fjalët e fundit janë shumë të rëndësishme dhe ngelen shumë të rëndësishme edhe për ne. Fjalët e tij ishin: merrini me zemër tër fjalët me të cilat kam dëshmuar sot kundër jush, që për ne sot do të thotë të marrim parasysh të gjithë Biblën. Do t'u alini porosi bijve, që ata të kenë kujdes të zbatojnë në praktik tër fjalët e këtij ligji, sepse kjo nuk është një fjalë pa vlerë për ju, por është jeta juaj. Duke qenë se ato janë jeta jon, atëherë do të ishte mirë që të mësoni fëmijëve tanë se si ta jetojnë këtë jetë. And because they are our life, we better teach our children how to live this life. Thank you for Faleminderit që ishit sot me ne dhe që ndat këtë përvojë të mrekullueshme në lidhje me punën që bëhet me fëmijët dhe të rriturit. Edhe unë shpresoj që edhe këtu në Shqipëri, këto materiale nga studimi biblik për komunitetin do të jenë një ndihmë për të punuar gjatë kohës së shkollës së dielës ose me shërbesat e ndryshme të fëmijëve. children ministry everywhere. Po, Thank you. Faleminderit shumë juve për ftesën. Me që të programit Familja 7 ishim kështu me përfaqësues të CBS-it, cilët kanë qenë për një trajnim në Shqipëri. Folëm pak për shërbesën e fëmijëve dhe ne e dimë sa delikate është kjo shërbesë, sepse ne jemi duke investuar në jetët e atyre që nesër do të jenë brezi i ardhshëm, ashtu si e thamë edhe në këtë intervistë. Kështu që për gjithë ju që jeni të interesuar për materialet e CBS-it në Shqip, mund të na kontaktoni e përsërisë edhe një herë në faqen tonë të Facebookut, në Radio 7 apo TV 7 Albania. Dhe për çdo pyetje që mund të keni për mënyrën se si mund të merrni materialet për t'i përdorur në shërbesën tuaj. Ju vazhdoni që ndroni me programin Familja 7, rikthehemi me të tjera intervista dhe materiale që kemi përgatitur për sot.